Okej. Tema kun Kur jam kon gjendje me gjyt për syt të gjelbërt. Po qfar kuptimi kanë gjyt nëse menje dhe truni është i verbër? Kthem prap momentet kur t'kam taku ty për her par, Se sot qatë adrenalini vetëm për plaskës jam të marr. Bella, zemrë me fole del pri veniq. Jena ka një shpirt në trupa, tash ti s'jena kur gja seniq. Se tash ti po du për me këty kohën edhe një herë. Jo me ndryshu, po për mi jetu për s'dytën herë. Po çfar kuptimi ka prejtimi për dytën herë? I pasur kon qëllimi, po për mja rrit ka mes të për fer. E du, Zoti ma shumë pa lojmë ka eci rrugës drejqit. Sot kom fare gjithçka çka du, për raporti me Zotin e kam maskisti. Kalma, shpirtin Zot sa mrendama për midis. Qa shumë katën sa që t'mirat nuk janë ka peshojnë ma heci. Jam kon, ndryshe, deri kur posh një dit realitetin. Ta shumë gjendje mja mor jetën tjetrit, veç me në qetin vetit të ma kohën. Kur më kata s'jashtën përgjithësi s'kam pas, po du për më këty kur non s'tem me zemrën s'ja kam plas. Kur gjyshin gjalla kam pas me dorë për rreth lumit. Se sot edhe njëherë po du për m'ja jap një përqafim të funit. E mi thon. Ti them se nuk e kam harru. Ti them se ende e du. Po fuck it. E di që kozet mos një herë. Du t'më pajtu para me ecë, s'po më dërzu haver. Si gjithë na kemi zhgënjime, po s'po më arru qëllimet njetë. Fokusov mos qërë për mbrapa, se atë rrugë mos ki me ecë. Për që po t'ardhmen, edhe pse di që shumë zore ki. Nërsa t'ka vdek dikush, të mungon dikush, po po neve qatri ti ose hatri i saj. Na më shiloti më skaj, zemra për ty a ka re. Botën për gjys për ty e ndaj, Qellin pa preki, tha mos e le. E ti nashta thu se s'është e sinqert se prindi gjallë si kam. Atër bënë për hatër ty nëse alon nga qielli tu që ku janë. Se unë e besoj ma tepër, se vetëm këtë botën e flist. Se Zotin ata kom prap me njerëz që i dojnë na sinqerisht. E ti zemra vogël, unë e ti shimin në përkujtime. Ti e gjithmonë ke me pas një vend në thelltin zemrën time. E di që riko me vdek, po ti din se s'harrona. Se mendjen e viktima fëmija gjithmonë përkujtona.